Tre persona kanë rënë në prangat e policisë së Lezhës pasi u kapën duke shpërndarë lëndë narkotike kokainë. Dy prej tyre rezultonin se kishin kryer marrëdhënie seksuale me dhunë me një vajzë të Mitur. Të rinjtë arrestuar janë identifikuar si Indrit Puka, 20 vjeç, banues në Lezhë, I dënuar më parë për drejtim të automjetit në efektin e lëndëve narkotike. Armando Gega, 19 vjeç, banues në Lezhë, I dënuar më parë për vjedhje. Dhe Klevis Antoni, 20 vjeç, banues në fshatin Kolsh në Lezhë. Bazuar në inteligjencën informative se shpërndanin lëndë narkotike të cilën e mbanin në banesën e një 16 vjeçari, shërbimet e policisë kanë ushtruar kontroll në këtë banesë dhe si rezultat kanë gjetur dhe kanë sekuestruar një pakut të mbushur me lëndë të dyshuar narkotike kokainë, të ndarë në 10 doza të gatshme për shitje. Një peshore elektronike, një kalet tritoli, kapsola detonator dhe sendet e tjera të kundra ligjshme. Në momentin e kontrolit 16 vjeçari në banesin e të cilit u gjetën sendet e kundra ligjshme nuk është gjetur në banes dhe shpalur në kërkim nga na policis. Gjithashtu gjatë këti operacioni rezultoj si Indrit Puka dhe Armando Gega në banesin e 16 vjeçarit kishin kryer marrëdhënie seksuale me dhunë me një shtetase të mitur 15 vjeçare. E cila është paraqitur në komisariatin e policisë dhe në praninë të prindërve, psikologut dhe avokatit ka bërë kallëzim për këta dy shtetas. Materialet I kaluan prokurorisë pranë gjykatës së rrethi gjyqësor Lezhë për veprime të mëtejshme, për veprat penale, marrëdhënie seksuale ose homoseksuale me dhunë me të mitur të moshës 14-18 vjeç dhe prodhim dhe shitje narkotikëve. Materialet u referuan për veprat penale, ndërsa në ngarkim të shtetasit 16 vjeçar I cili mbetet në kërkim, Materialet u referuan për veprat penale, mbajtje pa leje armëve, armëve shpërthyese dhe municionit dhe prodhim dhe shitje narkotikëve.